Si të dushti? Si të dushti? Natën e mirë. Natën e mirë. Gozë e keqe. Mos u bëj gozë e keqe. Mos u bëj gozë e keqe. Mos u bëj gozë e keqe. Bëj gozë e mirë. Mos u bëj gozë e keqe. Gisht vogël ke. Ai ne botë pra që ke edhe gishtin. Ne më bëj mos e marr më ta. Që si puna. Çori Shtu na shkuet e me të treve. Po neve na thot King, kurse ti thot Qingji. Ti thot Qingji. Kë gëja nuk bëhet gë, po bëhet gjë. Qingji. Ti do shumë shtatë. Çi ta vëdi? Merë o dasëm të. Jo, nuk do. Hajde ulu çikiem. O çikiem. Çiki. Şişem. Hadi çikiem. Hadi ulu çikiem. Hadi. Çikiem. Hadi çiki, hadi. Hadi çiki. Ati ke frikë me kinderin, jo me net ofër për ball Kingit. Hajde. Për ball Kinderin për ball Kingit. Edhe me fol ç'është duhet në një pa ofendime pasaj, bëf mirë. Kingi që ka Kingi. Mohamed gjithmonë. Kingi që ka shit publiku jashtë. Gamie. Që mirë, a ke kthy, atë ke kthy. Po, pastaj ka marrë publiku vetë. A ke kthy ti. A ke kthy. Ton ditën të notën po t'ja kom qiks. Jo, e ka marrë vetë me asën e publiku, se ka dalë prapë në punima e. Shuj, po t'ja kom qiks. Mohamed tana jetë, Mohamed. Po t'ja kom Kingi qiks. edhe që më shping këtej. Edhe më thyrë këtej. Tash ti atë që do të Unë kam shok. Qingji. Qingji vogël me ndryshë. Qingji vogël. Se bot më ke fal punë, se na bune hor o djalë. Qingji vogël rën me ndryshë. Tjetër do me lutë se ma lojën. Zotë, fëmimat keq s'këmba. Tjetër do me lutë se ma lojën. Pasha me po i ktheva dy të mbrapa. Po çfarë bën? Apo qita jashtë me picegore, ky tjetër shkoj tek kjo. Qita jashtë. Pasha djalla po eken. Ç'kem kuzhinë me mu? Po si largove, jam kurioz. Zamër ti duhesh me kon këtu për shtëpi o deke to kesh me ta. Babe. O kom dek to kesh me ta. Erën të dy bashkë? Dy sa i tru në bashkë. Qisa kam i tru. Po si e brek? Gjes, lëndora, sa mi e bone Kingi që këtë. Sa mi e bone. Po mirë, se nuk është tera por, është tera e katërt që e bëni ma një buke. S'po keni qa me bomo, mere buke. S'po keni qa me bomo. Jo, s'po ki qa me bomo. Pash, ju se më të jamalo që s'po ki qa me bomo. Jo, s'është tera por që e bën. Jo, po s'është tera por që e bën. S'është tera por.